është që Luizi është fiksuar pas Kiarës sepse ngjan me një ish të dashur që ai ka patur. Po, edhe nga që ngjan me mu. Okej, okej. Dakord, syri njerëzve është kështu është bota. Ma të pa që të slogani lart, Luizi e ka një tip dhe ne kuptuam. Fal, ato që dyshojnë ose bëjnë të pyetim, mundën me hap. Me pa vetë, pse duhet syri një shokët. Ne mund të themi edhe po kot. Po. Kjo nuk është ndonjë sekret që ta thon shok vetëm shokët e Luizit. Do është një gjë që është çdo kush e verifikon. Është verifikuar, nuk është se duhet nga shoku Luizit.